Mirëmbrëma të nderuar shikues dhe mirë se vini në 21 Live News. Larg objekteve të asambleve komunale dhe nën masa të shtuara të siguris, u bën ceremonit e inaugurimit të tre kryetarve në komunat veriore, Zubin Potok, Zveçan e Leposavic. Përveç betimit për një kohë të pacaktuar, kryetarët e zgjedhur në zyra jashtë objekteve komunale do të ushtrojnë edhe mandatin e tyre. Katër komunat veriore të Mitrovicës tashmë janë bërë me kryetar të rinj nga komuniteti shqiptar. Mandatin për të parin e komunës së Zveçanit e mori Ilir Peci nga radhët e PDK-s, ani pse ceremoninë e betimit nuk arriti ta bëjë në objektin e kuvendit komunal, për arsye të sigurisë. Ai u betua në shkollën e mesme të Olët Isa Boletini në fshatin Boleten. Unë, Ilir Peci, betuam ose deklaroj shtënimisht që do t'i kryj detyrat e mija dhe do t'i ushtroj kompetencat e mija sekretar komune së Zveçanit. Pas betimit, i pari i Zveçanit tha se përkohësisht mandatin do t'a ushtroj në fshatin Lip, derisa qeveria të marrë një vendim. Ndonse me këtë rast u betuan edhe asamblistët, kryetari Peci nuk arriti të zgjedh në kryetarin e komunës. Do të punoj për të gjith, do t'jem i barabart për gjith qytetarët e komunës. Për momentin e kemi në zyrën e komunitetit të fshatin Lip. Po kjo nuk është çështje si varet për me, është qeveria Republikës Kosovës, e cila ajo qysht të vendos në ka tjetër të dhe të bë. Kërësuse ose të vejtë e kelmendi. Po, e nën kretarja, kur pritet të zgjedhët? Pritet, shumë shpejt. Mërana jave në arshme pritet. Kretari Leposavicit Lulzim Hetemi u betua në Bistricë. Pas betimit të tij dhe asamblistëve, ai arriti të zgjedhë edhe nën kryetarën nga radhët e komunitetit serb Dragana Miletić Beba. Mendojna që më shkuë edhe më vendos atë ku e kem vendin që kena fitu sekretarën në komunën e Leposavicit. Atë të shërbeni dhe qytetarët domethënë pa dallime. Po normal pa dallime se na jetojmë në një komunë që shumica qytetarëve janë serb, tash edhe kryetarën e kena Dragana është këto se nën kryetare e kena zgjedh, edhe për mesaj na mendojna që qeveria do të na ndihmon, qeveria do të investon, edhe do t'ju tregojna se ka ligje, ka me pas investime edhe do të bëhat mirë edhe për qytetarët e Leposavicit. Nën kryetarja Leposavicit, Dragana Miletić Beba i tha Radio Televizionit 21 se do të bashkëpunoj ngushtë me kryetarin Lulzim Hetemi. Do t'ju shërbej të gjithë qytetareve të komunës pa dallime, po do të bashkëpunojmë edhe me kryetarin e komunës. Në të njëjtën ditë, betimin e dha dhe kryetari Zubin Potokut, Izmir Zeqiri nga radhët e PDK-s, në zyrën për komunitetet dhe kthem në fshatin Qabër. Ai premtoi se do të vendoset në objektin e komunës përkatëse, për të punuar sipas ligjeve dhe kushtetutës së Kosovës. Do të thot sot apo nesër, mirë po do të shkojmë në komunë Zumi Potokut, do të jenë gjitha objektet që i takojnë qytetarëve dhe komunës do të jenë në posedim të gjitha dikastereve të drejtuara nga kabinetin. Së shpeti do të jenë në posedim gjitha ato zyre dhe gjitha dikastere do drejtuhen me ligjet të Republikës Kosovës. I gjithë procesi i inaugurimit të kryetarëve të rinj në tri komunat veriore të Mitrovicës u përcoll në masa të shtuara të sigurisë nga policia Kosovës, Eulex dhe KFOR. Më 23 prill 2023 u mbajtën zgjedhjet e jashtëzakonshme në katër komunat veriore, pasi që kishin të ndërheqë kryetarët nga komuniteti serb. Pas betimit të tre kryetarëve shqiptar në komunat veriore, reagoi Beogradi zyrtar. Drejtori i tashtu quajturës zyrë për Kosovën në qeverin e Serbis, Petar Petković, ka thënë se me betimin e kryetarëve të ri në komunat në veri të Kosovës, është zyrtarizuar pushtimi i katër komunave. Ai tha se pushtimi nuk ka qenë kur situat e përhershme në histori, andaj nuk do tjetë asë në katër komunat në veri të Kosovës dhe si pas ti do të përfundoj së shpeti. Petković tha se ndoshta kur në historinë e demokracisë nuk ka pasur zgjedhje me një dalje kaq të parëndësishme dhe përveç akuzave ndaj kryeministrit Kurti, tha se serbët do ta mbajnë në mend mënyrën e turpshme se si demokracitë e rreme e kanë dhënë dritën e gjelbër për diçka të tillë.
Ndërka që ish krye inspektori i AKI-s, Burim Ramadani, vlerëson se ceremonit e betimit në veri kaluan pa incidente, për shkak të trisnisë së SBA-s mbi Beogradin zyrtar për të shmangur dhunën. Normalisht duhet të shihet si pozitive që ato situata e sigurisë ka qenë nën kontrol, ka qenë e qetë, edhe si tila nuk ka pasur incidente cila do të jepnin dimension tjetër dhe kohje tjetër gjithë zhvillimeve sigurisë në atë pjesë të Kosovës. Ndërkaq aspekti tjetër, politik apo institucional, unë besoj që ato nuk është qëllim vetë vete betimi i kryetorëve për cilëturaj, me gjitha po nuk duhet tjetë qëllim në vetë vete, qëllimin në kuptimin e funksionimit të atyre komunave, arrijet vetëm atëherë kur mund të ketë gjithë përfshirje, dhe për gjithë përfshirje normalisht që Kosova nuk i ka domosdoshmërisht fojet, por se përpjeket e matutjeshme që komunat në atë pjesë Kosovës tjenë funksionale në kuptimin e sigurisë, është jashtëzakonisht me rëndësi që të ketë përmes një partneriteti me prezidencën ndërkombëtare. Mendoni se ka qenë vendim i mençur duke marrë parasysh situatën aktuale dhe mundësinë e tensionimit të situatës që betimi është bërë në për këto objekte alternative? Tash po besoj që pavarësisht se kanë qenë objekte alternative dhe ne, më gjitha, nuk duhet na kujtohet koha e shkollave në podrume apo në shtëpi private si sistem alternativ paralel, sepse jemi mbrana shtetit tonë, por me gjitha ato këshilla, respektivisht një lloj koordinimi me këshillën ndërkombëtare, sepse mos harojmë që i këtë sistemi i sigurisë ka kalu në këtë fazë pa incidente dhe pa eskalim situatës, pasi që kryetari special i State Departmentit, Derek Chollet, ka bërë në telefonatat tek Vučiči, spori, duke i treguar ati, duke ja bërë qartë, që çfarë do lloj nxitje dhe financimit të incidenteve të sigurisë në veri të Kosovës, është i papranueshëm. Ndërsa, e ka bërë thirrjen po ashtu edhe në Kosovë, duke kërkuar që të ketë, hajta themi, mirë kuptim, dhe që edhe betimi, për po ashtu pasaj edhe punëtia të mbohen me një mirë kuptim. Thirrje Kosovës dhe Serbisë për zbatim të marrëveshjes së Ohrit i bëri sot Komisionari Evropian për Zgjerim Oliver Varhelyi gjatë vizitës në Prishtinë. Ndërkaq që nga qeveria Kurti kërkoi edhe themelimin e asociacionit. Ai ka theksuar se është esenciale që të dyja palët të zbatojnë obligimet pavonesa dhe të shfrytëzojnë momentumin për përparim në dialog. Vizitën e tij Varhelyi e përmbylli në Mitrovicën e Veriut. Vazhdojnë thirrjet e faktorit ndërkombëtar për Kosovën dhe Serbinë që urgjentisht zbatohet marrëveshja e arritur në Ohër si rruga e vetme për normalizim të raporteve dhe për afrim me Bashkimin Evropian. Komisionari Evropian për Zgjerim Oliver Varhelyi, krahas zbatimit e marrëveshjes, kërkoi nga qeveria Kurti ta themeloj edhe asociacionin. Ai tha se kjo do të përshpejtonte mbështetjen e BE-s për programin e investimeve. Është esenciale që të dyja palët të zbatojnë gjitha obligimet pavonesa, duke shfrytzuar momentumin dhe të ecin përpara me zbatimin e marrëveshjes. Ta përmendim edhe konkluzionin e Këshillit të Evropës, që nxit të dyja palët që të zbatojnë plotësisht dhe pa kushte gjitha obligimet për cilat janë zotuar në kornizën e marrëveshjes përfshir edhe marrëveshjen e 2015-s për asociacionin. Presidentja Osmani nuk foli për dialogun apo zbatimin e asociacionit, por tha se Kosova është përkushtuar që të ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm që Kosova të jetë më afër BE-s. E para e shtetit e quajti të mirë vendimin për liberalizimin e vizave, edhe pse, siç tha, është i vonuar. Si që dini pas vonesave të gjata dhe të padrejta nga januari vitit e ardhshëm, përveç mundësis për udhëtim të lirëshëm në zonën Schengen, Kosova do tjetë më afër BE-s duke forcuar kështu edhe bashkëpunimin ekonomik, shkencor, akademik e në shumë fushat të tjera, me që më në fund do të hy në fuqi edhe vendimi për liberalizimin e vizave,
Ndërkaq në anën tjetër, Republika e Kosovës përgjat muajve të fundit ka ndërmarrë hapa vendimtar për ta sjellë Kosovën më afër Bashkimit Evropian. Varheli e pranoi se vendimi për liberalizimin e vizave ishte i vonuar, por tha se është lajm i mirë sepse lëvizja e lirë e kosovarëve është sukses edhe për BE-n. Nga 1 janari, qytetarët e Kosovës do të jenë në gjendje të lëvizin lirshëm në zonën Schengen. Ky është një premtim shumë i gjatë që është bërë nga Evropa, të cilin arritëm ta ndryshojmë së bashku me qeverinë e Kosovës për ta ndryshuar zotimin e tyre në terren. Lëvizja pa viza është edhe në interesin ton, prandaj ky është një sukses i përbashkët, që jo vetëm që do ta përjetojë liberalizimin nga secili, por edhe do të shfrytëzohet. Zyrtari i lartë i BE-s po ashtu tha se Kosova ka progres në luftimin e korrupsionit, por kërkoi të adresohen rastet të nivelit të lartë të korrupsionit. Ai kërkoi nga përfaqësuesit politik që të ndalin fushatat që nxisin sulme dhe dhun ndaj mediave. Varheli u prit në takim edhe nga kryeministri Kurti, por takimi ishte i mbyllur për media dhe nuk kishte deklarime pas përfundimit të tij. Gjatë ditës, Varheli qëndroi për vizit edhe në veriun e Mitrovicës. Lëvizja vetëvendosje mohon presionin ndërkombëtar për çështjen e zbatimit të marrëveshjes, posaçërisht asaj për themelimin e asociacionit. Deputet të pushtetit thonë se nuk mund të ketë presion për ta shtyrë Kosovën drejt krijimit të një republike serbe, por opozita fajson pushtetin që asociacionin, siç thotë, e ka shndëruar në çështjen kryesore për Kosovën. Me gjithë kërkesat e shtuara të faktorit ndërkombëtar për themelimin e asociacionit, partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosje thotë se nuk ka një presion për këtë çështje. Sipas deputetit Arbëregjaj, qëndrimi i qeverisë për asociacionin është i qartë dhe nuk mund të bëhet presion për një gjë të tillë. Nuk kam parë një gjë të tillë, kam pasur për herë thirrje në këtë kuptim dhe jo në këtë qeverisje. Pra në të gjitha qeveriset, kur i është drejtuar me sloganin zbatojnë e asociacionin. Mirë po, kjo nuk do me thonë asë gjatë. Ne kemi thonë që asociacion, asë emni nuk mund të ketë të tilë, asë nuk mund të ketë kompetenca ekzekutive dhe publike, nuk mund të jetë mbi bazën e ndarjeve në vija etnike. Dhe kushdo që mendon që mund të ketë presion edhe mund të nashtyj drejt një Republike Bosnje, të Republika Srpska në Bosnje, e ka gabim edhe do të dëshmojmë këtë gjë. Partit opozitare ndërka shfajsojnë pushtetin se asociacionin e ka shndruar në temë kryesore për Kosovën, për çka si pas tyre ka edhe kërkesat të shtuara për themelimin e ti. Deputeti i PDK-s Hajdar Beqa thot se kryeministri Kurti duhet ta ketë një strategji për të dalë nga kjo situatë e krijuar. Tash në rrethonat cilat janë kriju, Kosova duhet me pas një propozim konkret të statutit dhe duhet të negociohet që çdo gjë të jetë normalizim me kushtetutën dhe ne nuk kemi mundësi të bëjmë asnjë kompromis si vend. Në të kaluarën ka qenë fokusi qeverive që të kemi një njohje reciproke dhe të fokusohemi në marrëveshje finale, kurse tani ne kemi zbrit qëndrimin dhe flasim për asociacionin. Realisht asociacioni ka qenë temë edhe në kalumen, po ka qenë temë pasi që të përfundohet marrëveshja finale mes Republikës Kosovës dhe Republikës Serbisë me njohje reciproke. Andaj këto devijime që kanë bërë dialogut nga mosdia e qeverisë aktuale, mendoj për këto tema duhet përgjigjet e kryeministrit. Edhe deputetja e AAK-s Time Kadria i thot se qeveria duhet u përgjigjet kërkesave të shtuara të ndërkombëtarve për themelimin e asociacionit. Është një temë e cila është aktuale dhe që po diskutohet tepër dhe kërkesa vetme është që të zbatohet kjo marrëveshje. Në disa takimin që kemi pasur edhe me disa ambasadorë që nuk kemi të drejtë, citojmë kanton që dhe Kosova e ka pasur të drejtën me prezantu një draft të vetin për asociacionin dhe në fakt nuk e ka bërë. Kjo është një mungesë ose një neglizhencë e qeverisë së Kosovës në raport me këtë çështje. Për analistin politik, Albinot Maloku, presioni ndërkombëtar për asociacionin tashmë është i dukshëm, dhe se ai është tema thelpsore e të gjitha proceseve. Ky presion i bëhet Kosovës për të përfunduar një proces të tillë, në son punën dhe pse ka dhe obligim, mirë po, neve pavarësisht apo na pëlqen apo na pëlqen, ky është njëri prej detyrimeve që kemi marrë, edhe që është trashëguar edhe që është marrë nga qeveria aktuale. Pavarësisht kërkesave të shtuara për asociacionin, qeveria e Kosovës ende nuk ka prezantuar një draft statut për themelimin e tij.
Qeveria në telashe me asociacionin ndërsa ku vendi me numrat. Në munges kuorumi, undërpre edhe seanca e sotme. Një propozim rezolut të PDK-s për mes cilës do të kërkohej shkarkimi ministrës Rozeta Ajdari nuk u hodh fare në votim pas një debati dhe përplasjesh pushtet opozit për gjendjen e krijuar në Ministrin e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Përplasjet mes pushtetit dhe opozitës kanë vazhduar edhe në seancën e sotme. Në shënjestër të kritikës së opozitës, kësaj radhe ishte Ministrja e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Rozeta Ajdari, për siç u tha, skandalet dhe dështimet në këtë dikaster. PDK madje paraqiti propozim rezolutën për shkarkimin e saj. Shqyrtim propozimi rezolutës për gjendjen e Ministrisë e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë. Arsytim, qeveria dhe menaxhimi i Ministrisë Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë nga ministja zonja Rozeta Ajdari ka shënuar dështim dhe skandalet vazhdueshme gjatë këti mandatit qeverisë. Skandali radhës është skandali Dubajt Expo 2020, ku 8 muaj ditë artefaktet e Kosovës mbesin në Dubaj, ndërsa kabineti qeveritar kthehet dhe pas 8 muajsh na vinë pa e ditur sakt se si është gjendja atyre kështu me radhë. Pra një ministre që i len artefaktet më kryesore, shtetërore, historike, originale në Dubaj. Kërkesa për shkarkimin e ministrës Ajdari u mbështet edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Ministria e ka bërë shumë skandalet, është e drejt morale dhe moralisht duhet që kjo ministre të jep dorëheqje për skandalet e bëra në këtë ministri. Edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e akuzoi ministrin Ajdari për paaftësi në udhëheqje. Ne si spektër politik, por edhe qytetarët e Kosovës definitivisht janë pajtuar se institucioni ku udhëheqni ju quhet ministri, ama emrin e vërtet e ka Ministria e Paaftësisë. Të gjitha akuzave të opozitës ju kundërpërgjigj ministrja Ajdari. Ajo kërkoi dokumentim për skandalet që u akuzua. Ju thoni që kemi skandalet e vazhdueshme. A janë dokumentuar në ndonjë raport të auditorit këto skandalet e vazhdueshme, sepse kemi pasur një auditim. Përpas disa vënesave në grantet e mëhershme, për shkak të procedurave të granteve me udhëzime, a ka ndonjë shkelje në raport të auditorit? Ju shpifni që ne kemi dhënë para për një piano në Dubai, për s'është e vërtet, dhe kjo është një shpifje shumë e rëndë nga ju, sepse nuk ka pas asnjëherë interferencë Expo Dubai me fondet e bankës botërore. Ndërkaq shefja e grupit parlamentar televizis Vetëvendosje Mimoza Kusare Ilila tha se rezoluta e PDK-s duhet të tërhiqet. Të nderuar deputet, përmirësimi i mjedisit për biznes ka qenë punë, angazhim dhe fokus i Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë së Ndërmarrësisë, andaj ju inkurajoj që të shqyrtoni dhe të tërhiqni atë rezolutë e cila nuk ka as bazë kushtetuese e as ndonjë vlerë përmbajtësore në raport me materialin që prezanton. Pas këtij debati në sallën e kuvendit ishin vetëm 50 deputet. Në mungesë të kuorumit nuk u hodh fare në votim propozim rezoluta e Partisë Demokratike të Kosovës, përmes së cilës do të kërkohej shkarkimi i ministres së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë Rozeta Ajdari. Për dështimin e seancave, lëvizja vetëvendosje po e drejton gishtin ka opozita. Në anën tjetër, partit opozitare thonë se gjendja e krijuar tregon paftësinë e partisë në pushtet dhe si alternativë e shohin shpërbërjen e kuvendit. Monitorues të punës së legislativit kërkojnë publikimin e emrave të deputetëve të cilët nuk po marrin pjesë në seanca. I gjithë sesioni pranveror parlamentar është karakterizuar me ndërprerje dhe shtyrje të seancave në munges të korumit. Kjo ka bërë që të shtohën kritika ndaj kuvendit duke e cilësuar si institucion jo funksional. Opozita fajson shumicën parlamentare për pamundësin e sigurimit të numrave të nevojshëm për përmbushjen e agendës legislative dhe kërkon shpërbërjen e kuvendit. Është një dështim total, është një mashtrim klasik, edhe i qeverisë, edhe Albin Kurtit, edhe i parlamentit. Nuk janë të gatshëm për asnjë çështje të bashkëbisedojnë, të bashkëpunojnë dhe të vendosin me opozitën. Faj mbetet mbi mazhorancën, mbi lëvizjen vetëvendosje dhe mund të them që kjo legjislaturë mund të mbahet mend vetëm për mos veprim, për mos miratim të ligjit dhe për dështim të seancave. Ajo që mund të them, duhet që edhe qeveria, por edhe kryetari i kuvendit ta thotë
fjalën e fundit, ose të kemi seanca, ose vendit të shkohet në zgjedhje. Për situatën e krijuar në kuvend, partia në pushtet faljen e adreson edhe tek opozita, ndërkaq mungesën e numrave të nevojshëm e arsyeton me lëvizjen e deputetëve për punë zyrtare jashtë vendit, si dhe me pushimet e lehonisë. Nuk do e kisha konsideru të dështuara, mendoj që është faktikisht përgjithësi e dy palshme dhe pozitës edhe opozitës, faktikisht mbarvajtja e seancave, sepse ne në memorie të mandatit së bashku zotohemi që punojmë në interes të publiku. Koalicioni qeverisës qëndron në 61 numra, për arsye që kemi pasur edhe disa rastet e leonis dhe levizje faktikisht deputetve jashtë vendit. Instituti Demokratik i Kosovës, që mbikëqyr punën e kuvendit të Kosovës, vlerëson se mungesa e vazhdueshme e kuorumit në seancat e kuvendit është shëndruar në problem serioz. Arbër Thaçi nga ky institut tha se duhet të publikohen emrat e deputetëve që nuk marrin pjesë në seanca. Kove të fundit, ky fenomen ka treguar shenja të lëthimit të përkëtsimit apo trendet të përkëtsimit. Në këto rrethona ne në procesin e monitorimit të punës sonë vazhdueshëm kemi theksuar se kuvendi dhe deputetët duhet të rrisin përgjegjësi në raport me punën dhe me funksionin që ata kanë. Edhe vitin e kaluar, kuvendi i Kosovës është përballur me problemin e njëjtë dhe përpasoi. 10 ligje dhe marrëveshje të bartura nga viti i kaluar nuk po arrin të votohen as në sesionin pranveror në mungesë kuorumi. Rasti rëndë që ndodhi ditë më parë me humbjen e jetës së një 4-vjeçari në njën nga kanalet e Ibër Lepencit vazhdon të mbetet shqetësim evident. Banorët e fshatit Barilev të Prishtinës kanë kërkuar mbylljen ose rrethimin e kanalit Ibër Lepenc për të shmangur një tragjedi të radhës. Por në këtë ndërmarje thonë se kërkesa e qytetarëve është e parealizueshme. Të shqetësuar me nxarjen tragjike që ndodhi në fshatin Akrashicë të Vështresë, banorët e një fshati tjetër përgjat kanalit në Barilev të Prishtinës kanë kërkuar mbylljen e tij. Ahmet Januzi, banori i këtij fshati, thotë se një rast të ngjashëm me atë të mbytjes së fëmijës 4-vjeçare në Vështre ka ndodhur kohë më parë edhe në Barilev. Për rreziko për fëmijë edhe për gjithë ata që nuk pëthurin më pari, tu kem pa fshatin Barilev kena pas më duket një 5 viktima kanë qenë, 100.000 fëmijë, edhe kush përgjësis ka marrë për ta, kem pas në rast vetëmi ndjale ka pas ka, edhe ka shkue. E kur shteti, as komuna, as nuk u interesu për me bo thurjan. Ma shumë janë të interesu me qitë ndërpresa në por rrugë, se sa me thurë kanalin i Bërlepenci. Përfaqësues i fshatit Mustaf Shala thotë se kanë bërë kërkesë të rrethohet kanali i Bërlepencit, por sipas tij deri më tani askush nuk ka ndërmarrë asgjë. Na kemi vënë si bashkësi lokale edhe kërkesë për me mbyll ose me rrethekues, po të friksuam gjithsesi se më i freskë rasti që ndëgjum tash radi 4-vjeçari, edhe këta të tjerë kanë qenë çat mosh, ka fëmijë, ata pa vetëdi e mundën me ra. Ne kemi informuar, kemi kërkesën si bashkësi lokale që i kemi vënë mirë, po nuk është ndërmarr kur gjë në drejtim. Edhe kërkojmë mundësisht, sikur kjo pjesa mbrapa meje, më bo gjithkohon. Ndërmarja Ibër Lepenc thot se kërkesat e banorëve janë të parealizueshme. Kryeshefi ekzekutiv i kësaj ndërmarje, Farok Mujku, tha për Radio Televizionin 21 se është e pamundur të ndërtohen barriera për rreth kanalit, për shkak të gjatësisë së lumit. Ky kanal kërkon mirëmbajtje, pastrim të përhershëm, merremetim, pra ku duhet përdoren edhe makineria rond. Pra nuk mundet të bëhet mbulimi i kanalit. Nuk mund të bëhet rrethimi i kanalit për arsye se përdoret nga vetë qytetarët. Na kena tentu edhe mi rrethumo për para, po ato mbas një javë dhe ditëve ato rrethojat janë shkatëru. To është e pamundshme. Ne në total kemi dikun 29 km kanali kryesor dhe me kanali ansore 160 km. Do më thonë është e pamundshme rrethimi 160 km kanal në të dy anët. Faktikisht, nuk ka logjik, sepse me këtë logjik duhet të pastaj të rrethojnë edhe lumente tjerë. Vetë specifika nuk e lejon rrethimin.
Kanali i Berlepenci është ndërtuar në vitin 1967, me qëllim të furnizimit me ujë të termocentralit Kosova A dhe B, si dhe ndërmarrjen Ferronikeli. Gjithashtu, po ky kanal ka ndihmuar edhe me furnizim me ujë të fabrikave të ujit të pishëm, si dhe për ujitjen e tokës përreth kanalit. Për pavarësin energetikë në cilën posunon Kosova, u fol në konferencën para ofertimit për ankandin solar 100 MW. Kryeministri Kurti vuri në dukje përfitimet në zvoglimin e kostos në rrugën drejt projekteve për energji të ripërtritshme. Ndërkaq, ambasadori amerikan Hovenier tha se Kosova e ka mbështetjen e plotë të SBA-s në rrugën e përshpejtimit të pastër të energjetike. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Jeffrey Hovenier, deklaroi se ky ankand paraqet akt të rëndësishëm për Kosovën drejt integrimit të plot evropian. Hovenier përgëzoi institucionet e Kosovës për bashkëpunim me sektorin privat, për çka u shpreh se përfshirja e tyre në të ardhmen e Kosovës për energji të ripërtritshme është jetike për arritjen e qëllimeve për dekarbonizim. I përgëzojmë prijesit e Kosovës për zotimin e fort për proces transparent, sepse së bashku, qeveri dhe sektori privat tashmë kanë filluar kalimin energetik me objektiva ambicioze dhe të arritshme për bërim të energjisë ripërtritshme dhe dekarbonizimin. Për fat të mirë, Kosova tashmë ka potencial të rëndësishëm të pashfrytzuar të energjisë të paripërtritshme, mes niveleve të larta të rrezatimit diellor dhe kapacitetit të dukshëm të erës. Si pas kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, Kosova është në vit të drejt të një tranzicionit të nevojshëm energjitik. Opcioni që po e mbajmë është vendi Kramovik, i cili ka një potencial që të ofroj energji elektrike për 20.000 shtëpi apo anvisri. Si kurse e dini, vendi jon ofroj një struktur të mrekulueshme dhe përparsi strategjike, të cilat janë potencialisht të nevojshme për investitor potencial. Qëllimi jon është që të inkurajojmë investime private dhe të kryojmë një mjedis të favorshëm për investime që janë shtycit kryesor për zhvillim ekonomik. Në konferencën e para ofertimit për ankandin 100 MW, Ministria e Ekonomisë Artane Rizvanoli u shpreh se burimet e ripërtritshme janë kyçe për pavarësi energjetike, e cila siguron zhvillimin energjetik. Ajo tha se është e rëndësishme të mbështesin një proces të konkurrencës së mirëfillt për të ofruar çmim më të mirë. Jemi përballur me sfida të ndryshme, sidomos sa i përket krizave, por gjithashtu në përpjekje dhe arritjet tona që të vendosim bazë për një sektor modern të ri, modern energjetik, USAID ka qenë partneri kryesor dhe madhor në të gjitha rrugtimet tona në zhvillimin e strategjisë, legjislacionit dhe gjithçka që mund të mendoj që e kemi bërë. Është e natyrshme që në këtë hap të parë në implementimin e strategjisë son, opsionin e parë po e bëjmë bashkarisht. Për një javë nga 8 deri më 14 maj, mbi 30 lokale të destinuara për muzikë dhe qendra masazhi janë mbyllur në gjithë vendin, ka njoftuar policia. Aksioni është zhvilluar në kuadër të planit operativ Stuhia 2023, që është zhvilluar njëkohësisht në 47 shtete të botës. Pjesë e operacionit kanë qenë operacione në rrugë, sheshe dhe qendra tregtare për identifikimin e fëmijëve në situatë rruge, inspektimin, kontrollin e lokaleve muzik live, inspektimin, kontrollin e qendrave të masazhit dhe kontroll të shtuar në të gjitha pikëkalimet kufitare. Në operacion janë përfshirë 262 zyrtar nga policia dhe inspektoratët. Shikues të nderuar, këtu e përfundojmë këtë edicion informativ. Për më shumë informacione, klikoni edhe në portalin tonë në rtv21.tv. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, bashkë, miru pafshim.